Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me operatorët dhe bizneset turistike në qytet, me cilët ndau nevojën për një plan ndryshe për zhvillimin e turizmit. Duma tha se turizmi në këtë qytet kërkon një ndërhyrje të shpejtë për të mbrojtur Durrësin, vijën bregdetare dhe për të riparuar çdo dëm që është bërë qytetit. Këtu nuk ka turizëm, në fakt ka një kaotizëm ndaj turizmit, i cili do një rregullim imediat në bashkëpunim me agjentët e rëndësishëm që jeni ju. Infrastruktura, kanalizimet, ujë pishëm, janë sot element bazik që në qëpëse në mungojnë në një qytet, në nënkuptojnë që mungojnë i dhe qytetare. Imaginoni nëse mungojnë turizm, si mund bësh turizm kur nuk e mundësi të vendosër disa simbolika që qyteti i ka me bollik. Është qytet i trashgjimis arkeologike, po në fakt bust ka të Tina Turnerit. Operatorët turistik të qytetit shprehen mendimet e tyre dhe mbështeten vizionin e kandidatës së djathtë për një ndërhyrje duke përfshirë të gjithë palët e interesuara. Kandidatja demokrate u mbështet edhe në projektin e saj për të rehabilituar zonën e plazhit, si dhe për të hartuar një plan konkret që të kategorizohet e të përshtatet për të gjitha kërkesat e turistëve. Nëse do të vendosim një ur komunikimi konkret dhe të vërtet, shumë gjëra do të mund të riparojmë dhe një kohë shumë të shkurtër. Do të realizojmë një program real, konkret, për një qytet që meriton të paktën të quhet i pari në turizëm dhe i dyti në metropol të hapësirës shqiptare. Të pranishmit ndan idenë për të punuar së bashku me Bashkinë e Re për një turizëm 12 mujor, ndërkohë që nga ana e saj, Duma u shpreh se puna e parë do të jetë hartimi një guide profesionale turistike falas nga bashkia, e aksesueshme në internet për të gjitha bizneset e qytetit. Ne tim që se Durrësi mbahet për 3 muaj, ndërsa kemi qendrat e tjera turistike që frekuentohen 12 muaj të vitit duke shfrytëzuar të gjithë potencialin historiko-kulturor. Po ti jesh në botë dhe të kesh këtë vibë bregdetare, edhe gjatë dimrit, ka me 10 mënyra për të bërë turizëm pa shumë kosto. Flasim një herë për një guide profesionale turistike që mungon plotësisht në qytet. Për këto gjëra që janë, për ato që janë dhe për ato që ju me shumë mund arrini t'i përktheni në turizëm. Zona plazhit kërkon rehabilitim tjetër. Edhe për ta kategorizuar atë në një zonë të rehabilituar dhe të cilës kategori për cilën duhet ulemi sërish, se juve duhet ta shikoni në plan konkret. Duhet ulemi dhe të themi rehabilitimi zonës plazhit, a do konceptohet ai si turizëm rajonal, a do konceptohet ai si një turizëm i shtresës mesme, dhe me të cilat standarde, dhe pastaj të shkuarjes drejt një programi tjetër turistik me çik më elitar se sa kjo dhe në cilën zonë, dhe faktit që një pjesa veriore e bashkisë ose e plajës së Durrësit tani duhet ketë një rrjet infrastrukturor që të nxjerrë deri në det.